Përshëndetje juve, faleminderit për telefonatën. Rallis këtë blashtem e ka dhënë qytetarë të Republikës Kosovës, ku të gjitha ata, gjithë votuam për leadership të ri, për levizim dhe vendosje, ta nga ta e kanë mundësin dhe e kanë rodhën e vetë që të tregojnë leadership, të tregojnë maturi ka qi për tese për të mëdoa që e presin Kosovën. Realisht, ne, si lidhje demokratike e Kosovës, qytetarët nga kanë vendosë në opozit, ne do të jemi në opozit, do të luim rolin tonë konstruktiv dhe do të jemi gardian i shtetit Kosovës. Ja, Bunjaku, ju, si LDK, votuat kundër në seancën e djeshme, pra ku është votuar qeveria e re, pse pas votimit e lëshuat sallë? Edhe një hapë të zbëgjova të Zonja Bunjaku, ju, si LDK, keni votuar kundër qeverisë Kurti 2. Pse pas votimit e lëshuat sallën? Ndëgjarë, fillimisht, unë s'ka marrë pjesë të seancën ku votu qeveria Kurti. Personalisht e kam vlerësu që zdua të jem sallë, kur votohet qeveria Kurti. Ata qytetari kanë besu aty në deputetëve, numra kanë të njëtushëm për me votu që kryeministrin gjitha një më që është votu. Dhe ne si LDK do të luim rolin tonë si opozit, do të jemi konstruktiv dhe do të mundohemi që të jemi thjesht gardian të shtetit të Republikës Kosovës. Qytetarët vlerësuan kështu që lidhja demokratike e Kosovës të jetë në opozit dhe ne do të jemi në opozit. Po, ishte arsyeja pse nuk marrët pjesë në seancë? Unë personalisht nuk mora në pjesë seancë, që nuk e para të arsyesh me marrë pjesë seancë, se qytetarët më kanë vendosë mu dhe partinë time në opozit. Kasë. Dhe cili do tjetë pra opozitarizmi i LDK-s në kuvend, duke ditur që ju si parti i keni vetëm 15 deputet? I kërë që vetëm 15 deputet në kam do besimin qytetarë të Republikës tonë, dhe ata kanë ardhë në qeveri me shumë kaukë, kanë ardhë në qeveri me kundërshtimin e pak ose asyqare, kanë ardhë në kundërshtimin me luftën kundër korupcionit, kanë ardhë me shumë kaukë atë ndoja, tani e kanë momentin dhe mundësin me qeveri mirë, krejt dhe drejt, ashtu që shka po sloganit, ashtu që shka ndoshtë, tani një rinë mbetët dhe të shikojnë fillim edhe jemi tjeshtë ata të cilët të talim rolin tonë në opozit dhe jo mardim që edhe me këtëve qytetarët e Republikës Kosovës do të përkjellin gjithë deputatët dhe lidhjen demokratikë të Kosovës se si do të cilët karshi qeverisë Kurti. Po, dhe cilat janë pritet e juaja pra për qeverisin e re me kryeministër Albin Kurtin? Unë personalisht nuk kam pritje të mira, sepse ata tani duhet me di që janë në pozit dhe nuk janë në opozit, duhet me di që fjallori dhe retorika që në boshe tani duhet me u shëndru në realitet dhe duhet me marë vendime të mdo, po për këtë arsye a i tani më dje është zgjedhur kryeministër i Kosovës dhe s'paku duhet t'i lëjmë hapësirë të shohim se si po zhvillohen proceset në të armën dhe si po qeveri zoti Kurti në të armën. Zonja Bunjaku Rexhepi, një çështje tjetër që është aktuale është edhe zgjedhja e presidentit të ri të Kosovës, cili do të jetë qëndrimi i LDK-s, karshi i kërkesës edhe ndërkombëtare që duhet si LDK dhe partitë tjera të qëndrojnë në seancë në ditën kur pritet të votohet presidenti. Lidhja demokratike e Kosovës tani e ka kryetarin e ri, e ka zgjedhjet e organit të partisë, kryeqin e partisë dhe ne jemi deputet ku bashkarisht dhe të marrën vendimin dhe po pritët një takim me zëzotit Ardigjiku dhe zonjës Mustafa dhe ne do të ajopin qëndrimin ton se si do të cilim i karshis gjedhjet të presidentës të Republikës Kosovës. Ndërsa unë personalisht mendoj se ne si deputet duhet të qëndrojmë sol dhe të votojmë pro zonjës Osmanin sepse qytetarët mendoj që jadar mundësien që ajo pjetë presidentë të Republikës Kosovës. Pra, ju personalisht mendoni që duhet të votohet ose të qëndrohet në sot? Po, personalisht për fillimit e kom pasë njëtin qëndrim dhe vazhdoj të mbajt njëtin qëndrim. Unë mendoj që lidhja demokratike e Kosovës duhet me qëndru sot, për kundrazi edhe të votohet zonja Osmani, sepse qytetarët tregun se e votun edhe zonja Osmani me këtë shumë vota për me qenë presidente Republikës Kosovës. Në fakt, zonja Osmani ka edhe mos pajtime brenda LDK-s ka qenë
drejton Selmanaj që ka kundërshtuar një takim me zonin Osmani, pra mes Lumir Avdijikut dhe zonjës Osmani. Si keni parë këto reagime të zotit Selmanaj për që ka kundërshtuar pra takimin e shpejt si që ka quaj turaj me torre me vrap? Dëgjoj, deputet kanë të drejtë me vendosë për vetën e vetë, ndërsa ne duhet të jemi lojal ndaj lidhjes demokratike të Kosovës, të marrim vendimin bashkarisht, të dalim të unifikuar dhe këtë vendim besoj që do ta marrë zoti Avdijiku me kryesin dhe me ne bashkë deputet, tani për tani nuk kemi vendim të prejmë se si do cilët lidhja demokratike në seancën kur do të vije zgjedhja e presidencës, ndërsa unë personalisht dua të rrinë sallë dhe të votoj për zonjës Osmani. Pra gjithçka do të varet nga takimi mes Avdijikut dhe Vjosa Osmanit? Gjithë që mbarët nga takimi, sepse tani Avdijiku e ka besimin të onë, sepse është kryetari lidhjes demokratike të Kosovës, dhe bashkarisht me nën kryetarët e saj dhe me neve si deputet do të vimi me një përfundim dhe do të dalë me një komunikat se si do të cilë një karshi ditës kur do të zgjidhet zonja Osmani presidente. Zonja Bunjaku, flasim tani për zhvillimet brenda LDK-së. Keni zgjedhur kryetarin e ri të partisë, ju keni qenë lëbuse që lutfiaziri të vije në krye të partisë. Si e keni parë këtë votim që ka bërë këshilli për gjithë shumë pra për ta zgjedhur Lumir Avdijiku në krye të LDK-së? Jo, Lumir Avdijiku e ka zgjedh delegatët e lidhjes demokratike të Kosovës. Unë kam qenë pro zotit Haziri, tani më zotit Haziri është në kryetari parë i lidhjes demokratike të Kosovës dhe asni fjallë dhe asni reagim timin dhe asni përkroje nuk të jena mbrap. Unë kam mendu kështu, delegatët kam mendosë për zotin Avdijiku, tani e tutja Avdijiku të ta ketë përkrojën time si deputete dhe do të vazhdojmë tutje për rritjen dhe për konsolidimin në degve të lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe cilat janë pritjet tuaja, sa i përket pra zotit Avdijiku, do të arikthej LDK-n, ashtu si që pretendon ai aty ku e ka vendin LDK-ja? LDK nuk mund të me këty asë një individ, për LDK duhet me këty gjithë strukturat e saj dhe elektoratin saj, duhet të kërkojmë palje gjithë qytetarë dhe përgatime që i kemi bo në të kaluarën dhe tiftojmë ata që të kthejmë besimin në leadershipin e LDK dhe në lidhjen e demokratike të Kosovës, që në vazhdim si lidhja demokratike Kosovës të jetë në vendin e meritum si partia e parë, sepse Kosovës i duhet një LDK, sepse pa LDK besoj që e shumë avshtire ka Kosova të zhvillohet dhe ti kri proteseve që e presit dhe që i kanë përpara.